Festat e fundvitit po afrojnë, ndërsa qytetarët po e shikojnë të vakët atmosferën. E ndërsa në ndajnë 4 ditë nga nata e ndrimit të viteve, qytetarët thonë se ende nuk kanë menduar për tryezën e fundvitit, që do t'i gjej bashkë me familjen. Por një pjesë e mirë e tyre do t'i kaloj vetëm, për shkak se fëmijët i kanë në emigracion, dhe kjo është edhe plaga më e madhe sociale për ta. Pavarësisht situatës jo të mirë ekonomike që kanë, duket se mungesa e fëmijëve e bën situatën edhe më të dhimbshme për ta, teksa natën e ndrimit të viteve do duhet që ta kalojnë të vetëm. U jam vetëm, s'kam njeri në shtëpi. Me kë do feston? Vetëm. Me kokën time. Ka do shikësuar dhe juve. Si ka puni për në tryezë do të mblidheni vetëm? Po çfarë do bëj? Djalim ka vdeku, gruam ka vdeku, çfarë të bëj? Po gjetën në një rast, do vetë në një kolektiv. Ham një darkë dhe këtë vetën flom. Tani të bëjmë pazare, tani. Absolutisht asgjë. Me 120.000 lekë çfarë mund të blesh? Po do bleni në vazhdim apo? Njësoj si sot dhe nesër. Kështu që kemi vitëri me ato lekë që kemi se s'kemi. Me kë e festoni? Me kë ta festoni? Sot vetëm me gruan jam se i kam jashtë gjithë fëmijët. Ju vjen keq për këtë situatë? Patjetër. Është shumë e vështirë. Tryeza njerëz bosh. Bosh si nga fëmijët, si nga ekonomia. Nga ekonomia pa fëmijët na flasin edhe themi gjysmë të keq që s'jemi mirë me ato. Ndërsa ekonomia zero. Faleminderit. Imagjinon se për vallë. Burë grua, një pension 120.000 lekë, pa një të ardhur. Fëmijët sa do na ndihmojnë. Po s'ka blerë zog, kjo ka poshtë. As të therrur nuk do bleni. Po as të ngordhur as gjallë kur i dhon. Me të gëzuar i ne të gjithë bashkë. Me ato që kemi do ndrojmë fiton. Vitin e ri. Çfarë pazare do bëjmë ne me 100.000 lekë pension? S'keni bërë pazare? Po fare hiç, asnjë gjë. Po çka ka poshtë, çfarë marrim ka poshtë? As të therrur. Po as të therrur as të gjallë. Me kë e festoni? Keni fëmijë? Jo, si kemi. Vetëm. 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 Po vetëm çfarë do bëjmë? Vetëm. Po, aha. Vetëm. Vetëm do mblidheni. Vetëm. Si keni fëmijë këtu? Jo, asnjë. Vjen keq për këtë situatë? Po, na vjen keq, po çfarë do bëjmë? Çfarë do bëjmë? Ka poshin? Jo, s'kemi ka për shumë. Marrim. Se marrim me 100.000 lekë pension? Çfarë do marrim? Po çfarë do të keni atë natë në tryezë? Asgjë. Domate, ullinj. I keni për pazare? Po, ore. Vitin e ri. Po, ne pensionistët ne jemi më të kënaqur fare që kemi bërë, se jemi mirë edhe me pensionin. Ta poshin e keni marrë apo? Po, Me kë do festoni? Keni fëmijë këtu? jo, janë ande, Po me nuk kë do do vi. mblidheni ju? Me gruan vetë, kështu është e... Ju vjen keq për këtë situatë? Na vjen, sa që s'ka ku të vej. Me fëmijë pa fëmijë s'ka çfarë bën. Pra do jetë një tryezë e vakët. E varfër, asnjë këngë, asnjë mirësi, asnjë dolli, se ngrëndët se s'ka. Në pjesën më të madhe duket se qytetarët nuk kanë nisur ende të mendojnë për tryezën e fundvitit, kjo për shkak edhe të çmimeve të larta dhe ku bizneset abuzojnë në këto ditë. Megjithatë, sipas qytetarëve, një tjetër shqetësim mbetet mungesa e fëmijëve, që do të jetë një boshllëk i madh natën e ndrimit të viteve për ta në tryezën e fundvitit.